të ndëruar shikues, u rikthyem pra në studio, ashtu si që theksova në fillim të emisioni, që këtë emision, kryekput, do t'ja dedikojmë festës së alfabetit të gjuhës Shqipe, konkretisht Kongresit të Manastirit. Dhe pjesën e personalitetit, sigurisht që do kemi të bëjmë pikërisht me temën në fjalë. Pra do flasim për historikun e Kongresit të Manastirit, për atë se si erdhi deri në 36 margaritare të gjuhës Shqipe, dhe kush më mirë se sa një profesioniste e gjuhës Shqipe mund të fletë në lidhje me këtë drejtim. Ne kemi nderin që në studion ton të kemi profesoreshën universitare Zeynepe Alili Recepi. Përshëndetje profesoresh dhe mirë se na erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Shumë faleminderit që keni pranuar ftesën tonë për të qenë sot pjesë e emisionit tonë, për ta shënuar kështu në mënyrë modeste ditën e alfabetit të gjuhës. Ju faleminderit juve, gjithsesi e gëzuar festën e alfabetit për ju dhe të gjithë shikuesit të cilët do të ndajnë kohë të shoqërohen me ne në minutat në vazhdim. Shumë faleminderit, gjithashtu dhe ne ju urojmë. Atëherë fillimisht të flasim pak në lidhje me historikun e alfabetit shqip ose Kongresit të Manastirit. Kongresi i Manastirit, ndryshe i quajtur edhe Kongresi Alfabetit të Gjuhës Shqipe, pa dyshim që tani këto ditë feston 150 vjetorin tashmë, gjithandej në trojet shqiptare, ka aktivitetet të ndryshme në rikujtim të këtyre ngjarjeve, mjaftë të rëndësishme për kohën, po natyrisht edhe në ditën tonë. Janë ngjarje nga më të bukurat që mund të kenë ndodhur si çështje të unitetit të shqiptarve. Besoj që në manastire dhe në qytetet tjera të Maqedonisë, ndoshta ndihet më shumë entuziazmi i këtyre aktiviteteve, po është një fest mbarkombëtare dhe gjithandej në trojet shqiptare festohet gjithkund. Është ndër festat tona më të bukura dhe më të rëndësishme, sepse e thamë bëri njësimin apo unifikimin e alfabetit të gjuhës shqipe. Në këndvështrimin e sotëm ne flasim vetëm për një fest të këtil, me gjitha të kohrat e kaluara janë dëshmi se peripetit e shumëta, vështirësit kanë qenë të jashtëzakonshme, që nga kohë e mbajtjes e kongresit, shumë shekuj për para ngjarjet historike të shqiptarve dëshmojnë për këtë gjë, po edhe në vitet në vijim deri në kohën tonë. Sigurisht, kur flasim për ngjarje të kaluara historike, kemi parasysh vështirësit e mdhaja në të cilat ka kaluar populli shqiptar për të ngritur çështje të rëndësishme si hapja e shkollave, njësimi alfabetit, krimi abetareve, i gramatikave dhe i teksteve shkollore shqipe, sidomos themelimi i shkollave ka qenë një proces jashtëzakonisht i vështirë, sepse dietarë të shumë të periudhave të ndryshme janë vrarë, janë përndjekur, dhe gjithmonë kjo ka lënë një shije të hidhur tek shqiptarët. Andaj, krahasimi i festave të sotme me vështirësitë e panumërta në të kaluarën tonë, janë një dëshmi e gjallë se si ka qenë fati tragjik i shqiptarëve. Sa i përket procesit historik të Kongresit të Manastirit, natyrisht që në këtë kongres kanë marrë pjesë shoqata të shumta intelektuale shqiptar, advetar, dietar të mëdhej, të cilët kanë vepruar në qarqe të ndryshme të qendrave ballkanike dhe evropiane. Është dalluar shoqata ose klubi Bashkimi që vepronte në manastir dhe fatmirësisht u treguan një ndër klubet më të organizuara kulturore të kohës, kështu që në vitin 1908 realisht punimet e zhvilluara të këtij kongresi nga 14 deri 22 nëntori, flasim qartë për një unitet të gjithë shoqërive kulturore shqiptare, të dietarëve të ardhur si delegat pjesëmarrës në Kongresin e Alfabetit dhe kështu po në qytetin e Alfabetit që në atë kohë ishte një ndër qytetet më të zhvilluara kulturore, ishte qytet konsuish, intelektualësh adetar dhe bëri të mundur hapjen e dyerve të mikpritjes së gjithë delegatëve pjesëmarrës në këtë kongres. Dietarë të shumë të ardhur nga trevat shqiptare dhe të tjerë të cilët silleshin qoftë në klubin e Sofjes, në shoqatën e Stambollit, të qyteteve të Selanikut që ishin jashtëzakonisht aktive, bën të mundur që pjesëmarrësit të vinë me
një qëllim, natyrisht me propozime të shumtare të alfabetit, por qëllimi i tyre ishte që të gjejnë një gjuhë të përbashkët rreth për zgjedhjes se cili do të ishte përfundimisht alfabeti i shqiptarëve. Kur flasim për kohë të vështira në të kaluarën, padyshim kemi parasysh ngjarjet e shumta të trishtueshme që tham pengesat në hapjen e shkollave, pengesat në ruajtjen e dokumenteve dhe shkrimin apo krijimin e tyre në gjuhën tonë anëtare. Andaj këto vështirësi do të tekalohen me një vedije të lartë pjesëmarrësve të cilët kishin për qëllim t'i lënë anash të gjitha mosmarrveshjet secili do ishte më i pranueshëm si alfabet, qoftë alfabeti Istanbulit, sepse deri në atë kohë qoftë vëllezërit Frashëri, Kristoforidhi, apo studiuese gjutarë të tjerë kishin krijuar alfabetet të ndryshme qoftë me forma të shkronjave greke, atyre latine, apo arabo-turke, që ishte në një përdorim shumë intenziv deri në shekullin 19, bën të mundur që tashmë të lihen anash të gjitha këto mosmarrveshje, siç e tham, dhe të zgjidhet një alfabet i përbashkët. Realisht në kongresin e alfabetit edhe u kërkua pikërisht nga Fehim Bej Zavalani, që ishte edhe kryetari klubit bashkimit të qytetit të manastirit, që këta dietar, delegat të ardhur të jenë shumë të përgjegjshëm, të vënë dorën në zemër rreth një qëllimi që do të ishte unik, edhe të mendonin gjithmonë në të mirën e popullit, duke gjetur një formë më lehtësuese për thjesht për mundësin e përzgjedhjes e një alfabeti më të përshtatshëm që do të vijë në përdorim. Dhe vërtet, më njëherë pas përfundimit të punimeve të Kongresit, filloi të botohet tabetarja në gjuhën shqipe me 36 shkronjat shqipe që u vendosi bazamenti tyre të jetë alfabeti latin. Por fatmirësisht, u lan anash të gjitha mosmarrveshjet e shqiptarëve në lidhje me përkatësit fetare, sepse anonin në atë aspekt rreth çështjeve fetare i lidhnin edhe me gjuhët ose alfabetin ku ndikoheshin. Le të themi tashmë ishin bërë bashkë katolik, musliman, ortodokse, protestant, për të hedhur poshtë përdorimet e shumta të alfabeteve të ndryshme si arabo-turke, greke, latine, e të tjera për të ardhur drejt një qëllimi dhe thjesht për të vendosur në përdorim alfabetin me 36 shkronjat shqipe. Është realisht është shumë gjësi e bukur të dëgjosh për historinë e kombit shqiptar, historinë e sidomos të alfabetit shqip, kështu që faleminderit shumë për gjithë këto informacione kaq të rëndësishme dhe që na sollët kaq shumë emocione në lidhje me gjitha ato vështirësi, të cilët i kanë hasur që përmendet dhe ju rinindasit tan apo patriotët e asaj kohe që ne sot të gëzojmë një alfabet të tillë të gjuhës shqipe. Po megjithatë pjesëmarrësit në kongresin e manastirit, megjithëse edhe ju i takoni pjesës gjuhës shqipe, kanë qenë disa prej tyre dhe gjuhëtar. Shumica e këtyre dietarëve kanë qenë gjutarë, kryesisht njerëz të cilët janë marrë me çështje kulturore, me çështje të letërsisë, të gjuhës, siç e tham dhe më parë, autoritetet e shumta që kanë përpiluar gramatika dhe alfabeti abetaret në gjuhën shqipe dhe kështu një formë alfabeti është përdorur, por edhe në kongresin e manastirit si pjesëmarrës kanë qenë dietarët më të mëdhenj nga gjitha viset e Evropës deri nga Amerika, duke filluar vetë kryetari i komisionit ishte Gjergj Fishta, një dietar i kohës i cili kishte krijuar shumë vepra të letërsisë, Lahuta e Malsis ishte ajo poema jetike që ai këndonte për fatin e shqiptarëve, për problematikat e gjuhës, për mosnjohjen ndërkombëtare të shqiptarëve me gjitha rrethana të tjera që ndikuan në fatin e tyre historik. Pastaj Ndre Mjeda, gjithashtu një personalitet i njohur, siç dihej edhe krimtaria e tij ishte kryesisht letrare deri në atë kohë, Fan Noli, një dietar i pakrahasueshëm i kohës, të bën përshtypje mos pjesëmarrja e Fajkonicës, edhe pse edhe ai ishte një gjutar mjaft i shquar, i respektuar në kohën e tij, veprat e tij janë shumë të dëshirueshme, për plot mesazhe, domethënë se për çështjet tona kombëtare, por
Çuditërisht refuzoi të merrte pjesë në këtë kongres, siç ishte pak më skeptik dhe një kritik mjaft i admirueshëm, kishte ato bindjet e tia që ndoshta diçka nuk do të shkonte mirë në punët e kongresit, ose duke ditur që rrethanat akoma ishin të tilla, ku shqiptarët përdornin alfabetet të shumta, qofta të grek, qofta të arab ose turk, ose një pjesë e tyre edhe latin, edhe mendonte që mund të mos arrihet një marrëveshje e duhur, por që në realitet u zgjodhën emra shumë të shquar, si që thamë vetë kongresin do të shpallin të hapur dy njerës mjaft të rëndësishëm, ishte dietari Recep Hoxha, edhe Fehim Bejzavalani, që përmendëm që parë, ishte dhe kryetari klubit Bashkimi, me që se ky klub ishte tregoi dha dëshmi që ishte më e organizuar i kohës dhe mbase në këto rrethana ishte më e rëndësishme që të mbahej pikrisht në manastir. Pastaj emrat të tjerë si Luiç Gurakuqi edhe Gjergj Qiriazi nga familja e njohur e Qiriazve, të cilët u zgjodhën si nën kryetar të kongresit. Parashjevi Qiriazi, mësuesja e shkollës së vajzave të Korçës, kishte një ndikim jashtëzakonisht të madh dhe u zgjodh sekretare. Gjithashtu edhe Hilmosi, Thoma Avrami, autor mjaft të dëshmuar edhe në krijimtarinë letrare shqipe, por edhe njerëz eminent për nga kultura e tyre, lidhje që mbanin me bashkëdhjetarët tjerë, me dietarët të shpërndarë në gjitha viset e Evropës, dhe ndoshta uniteti i këtyre dietarëve bëri të mundur edhe njësimin e alfabetit të gjuhës shqipe për të krijuar një alfabet të veçantë me ato shkronjat unike tonat, mjaft karakteristike ku i dha rëndësi të madhe edhe drejtshkrimit, sepse më njëherë më pas e thamë që në vitin 1908 doli dhe abetarja e parë, po nga shtyp shkronja që filloi të funksiononte me 17 punonjësit në qytetin e manastirit. Me qenë se profesoresh gjithashtu jeni çdo ditë në kontakt me studentët, në raport me studentët ligjëruese e gjuhës shqipe konkretisht, sa ka ndikuar dhe sa ndikon, sa reflekton e gjithë ky historik që ju gjithashtu a ligjëroni studentëve për ta shkruajtur ata bukur gjuhën shqipe, dhe çfarë në fakt duhet të bëjmë që të kemi një drejtshkrim dhe drejtshqiptim, flasim tani për të rritë dhe për studentët, drejtshqiptim dhe drejtshkrim të bukur të shqipes. Unë realisht ligjeroj dy lënd, si që është letërsia vjetër shqiptare dhe letërsia krahasimtare. Çështjet e gjuhësisë që kanë të bëjnë me drejtshkrimin dhe me të gjitha këto hartimet drejtshkrimore ose thjesht që janë një proces indikueshëm në çështjen e të folurit edhe të shkrimit, padyshim, janë shumë të rëndësishme. Por falë lëndës letërsia vjetër shqiptare, mundohemi që pikrisht atë themelin e nismës, qofta aspekteve gjusore, drejshkrimore, dialektore, aspekteve të letërsis, anës artistike, sepse vetë kontributi dietarve të hershëm në letërsin shqipe është jashtëzakonisht i hershëm dhe i madh. Ne mund të flasim për çështjet e alfabetit, por 115 vite krijimtari apo shkrim nuk i nxjerr drejt për drejt shqiptarët tek ato fakte të hershme që janë ndër popujt ose populli më i vjetër i Ballkanit dhe i Evropës, prandaj realisht po të flasim për historikun e gjuhës sonë, duhet krejtësisht të kalojmë në etapa tjera kohore. Letërsia vjetër shqiptare është një letërsi mjaft me shtrirje të madhe, gati 5 shekullore, sepse ka zanafillën e hershme që nga periudha e mesjetës. Realisht dëshmi tona nga shpije ndiku në shekullin 13, kur aty gjejmë dëshmi e dokumente për shkrimin e hershëm të gjuhës shqipe, po ashtu edhe Murgu Brokardi, cili ose Guilhelm Adae, që në vitin 1332, pra në fillim të shekullit 14, kishte vërejtur që tek shqiptarët ekzistojnë libra të shkruar me alfabet latin, dhe ai gjatë përkthimit që bënte nga vepra ungjëllore, rastësisht vendosi një dëshmi ku shënoi mes tjerash që shqiptarët, edhe pse
në të gjitha librat e tyre përdorin shkruaj në gjuhën Shqipe, ka një gjuhë krejtësisht të ndryshme nga latinishtja, ata përdorin alfabetin latin. Dhe kjo është një dëshmi shumë e rëndësishme që pavarësisht shekujve të më vonshëm në shekullin 17 në shkollën e Voskopojës, kur më tepër ju dha rëndësi shkronjave greke, apo më vonë në shekullin 18, kur për shkak të sundimit të perandorisë osmane në hapsirat shqiptare, ju dha një rëndësi të madhe përtorimit të alfabetit arabo-turk, por këto janë dëshmi të hershme që flasin që gjuha Shqipe ishte shkruar me alfabet latin, i përket familjes së madhe të gjuve indo-evropiane dhe ka themele të hershme që prej asaj kohe. Pikërisht kjo është dhe arsyeja që Pal Angeli, duke parë gjithandej që nga priftërit të ndryshëm grek, ortodokse, katolik, mallkohej gjuha Shqipe, duke shfrytzuar rastin që jo i gjithë populli shqiptar ishte arsimuar dhe kishte një mundësi vetëmbrojtje nga këto mallkime, sepse ndikimi kishtar, ndikimi fetar ishte jashtëzakonisht i madh tek banorët si besimtar. Pranda edhe Pal Angeli një vitin 1462 do të shkruaj atë formulën e famshme të pagëzimit, duke i çliruar njerëzit nga pandemat, nga dogmat fetare që nuk është mëkat të përdoret gjuha Shqipe, edhe në versionin e folur, edhe në versionin e shkruar. Dhe çdo besimtar shumë mirë do të shpaloste edhe ndjesitë e tij shpirtërore, në qoftë se të gjitha lutjet, të gjitha liturgjit, të gjitha ceremonialet fetare do t'i shënonte po në gjuhën e vet amtare. Këto përpjekje të dietarëve të hershëm janë një udhërëfyes mjaft i rëndësishëm për etapat e mëvonshme. Pastaj gjithë këtë periudhë po ta analizojmë që nga humanizmi me Marin Barletin, ai la anash gjithë le të themi shkollën ndikimin teologjik në letërsi, në krijimin e gjuhës dhe të letërsisë apo shkrimit shqip dhe u mor vetëm me çështjet historiografike shqiptare. Krijoi një vepër epope, një vepër të lavdishme për ngjarjet e shqiptarëve në gjithë periudhën e Skënderbeut. Po ashtu edhe studiues të tjerë, ose le të themi gjithë periudha e humanizmit, filobiblizmit me priftërit e njohur që nga John Buzuku, Lek Matrënga, Frank Bardhi, Pjetër Budi, Bogdani, janë një shkollë tërë autorësh të periudhës filobiblike, që pavarësisht që ata kishin një shkollim teologjik, gjithmonë në iniciativat e tyre rreth arsimimit të popullatës në radhë të parë ishte çështja e alfabetit të gjuhës shqipe, krijimit të teksteve në gjuhën shqipe, qofshin ato fillimisht në etapat e para edhe përkthime nga shkrimet e shejta, por më vonë edhe krijime origjinale siç ndodhi me gjithë krijimtarinë e Budit dhe të Bogdanit. Janë periudha më të lavdishme dhe përpara studentëve sa herë mundohemi t'i paraqesim këto dhe të krijojmë një lloj bindje ose reflektimi tek ata që jo gjithçka të shikohet nga konturat e reflektimit të sotëm, të prezantimit të gjuhës, të asaj kush jemi ne, të mënyrave të leta të shkollimit, apo kushteve më të mira që kemi sot, po këtu jemi fal dietarëve të mëdhej, të cilët nuk e kursyen as jetën për ditë më të mira, për hapjen e shkollave shqipe, për krijimin e alfabetit dhe teksteve të cilat në periudhën e mesjetës edhe i shpërndanin falas, në shekullin 17 po ashtu, në mënyrë masovike do të shpërndaheshin këto tekste, vetëm e vetëm që popullata të arsimoj disi dhe të largoj nga bindjet fetare që në mesjet mundoheshin të mbajnë verbëri tërsore njerëzit e paditur që i besonin vetëm kishës, rolit të priftit, sepse ishin të vetmit dietar. Por falë këtyre priftërive shqiptarë që e kuptonin ndikimin e rrejshëm të priftërive të huaj, veç mas atyre grek dhe slav, që vinin me misionet të tjera, si që kemi pare dhe ngjarjet e fundit shumë aktuale në qytetin e Mitrovicës, ku e vëritëm qartazit të gjithë që kishat nuk e kanë gjithmonë rolin shpirtëror të edukimit të besimtarve dhe të ftesës atyre që të vinë në tempullin e Zotit, por fatkesisht përdoreshin edhe për ja situatat të tjera mjaft tragjike. Këto janë bërë gjithmonë
në territore shqiptare, ku kishat kanë luajtur një rol jashtëzakonisht negativ, por tham, gjithmonë për respektin më të madh ndaj dietarëve të hershëm të shqiptar, që vinin nga shkolla priftërish, vinin nga shkolla e Romës me studimet e tyre teologjike, por kishin edhe njohje mjaft didaktike dhe i dhan rëndësi të posaçme edukimit të brezave në frymën e gjuhës amtare. Kur flasim këtu për kontributin e intelektualëve edhe të kohës sotme, edhe të ditëve të sotme, gjithashtu keni kontribuar shumë në këtë drejtim, përveç pjesës akademike, aktiviteteve me studentët dhe përkrahjes që keni dhënë për studentët gjithmonë, por gjithashtu keni botuar edhe libra në gjuhën shqipe, jeni marrë me shumë aktivitete si me shoqata të ndryshme, keni zbuluar talent të ri, le të themi, atë kemi parë edhe gjatë aktiviteteve që keni bërë nëpër shoqata, por edhe botimi i librave gjithashtu, librave shqip ka një rëndësi tjetër shumë të rëndësishme dhe shumë të madhe, sigurisht për të kontribuar për të pasur një gjuhë shqipe më të begat. Po, krijimtaria ime është mjaft e gjerë, edhe e larmishme të themi edhe për nga zhanret. Sigurisht, si çdo i ri, fillon ndoshta me tregimet e para ose poezitë e para, të cilat më vonë që në kohën studentore dhe kanë arritur të shohin dritën e botimit. Por me arritjen e përfundimit të studimeve, po në gjuhë dhe letërsi shqipe, sikur obligohesh pak më shumë në atë aspektin tjetër të çështjeve shkencore, të krijimit të një letërsie që edhe do të shërbejë të tjerëve, pra nuk është vetëm një shprehje asaj që ti akumulon në vete gjatë leximit dhe mundohesh ta shprehesh përmes tregimeve apo poezive, por është edhe literatura shkencore, jo vetëm që vjen si një obligim nëse je i kyçur në sistemin arsimor, sidomos të një niveli të lartë akademik, pa dyshim që janë të domosdoshme, janë të nevojshme për të tjerët, për studentët, për lexuesit, ku në radhë të parë arrin të kuptosh që ana profesionale tani më është kthyer edhe në një mision, mision shumë të rëndësishëm, që pa dyshim duhet ta bësh sa më të dobishëm apo kontribuese dhe për të tjerët. Kështu edhe erdhën radh pas radhe shumë libra të botuar, të cilët janë edhe studime shkencore, vështrime kritike, gjithmonë edhe pjesëmarrje në shumë konferenca, seminare, simpoziume të ndryshme, të cilat kanë arritur gjithashtu të përmbledhen në një vepër ose dy, dhe kështu të lëm gjurën paka shumë në atë punën tonë të përditshme. Tani më unë vërtet nuk mund të ndaj atë që dikur e quaja profesion dhe pasion, sepse lirish mund të them që çdo profesion në qoftë se arrin të bëhet përkushtues, të jetë i rëndësishëm, kthehet në një mision shumë të mirë. E të dobishëm të paktën edhe për të tjerët, veçmas për studentët me të cilët jemi në kontakt të përditshëm. Ju flasim për këto tema, janë tema të ndjeshme që vijnë nga e kaluara, por një popull mund të siguroj një të ardhme më të bukur në qoftë se një vetveten dhe pozicionin e tij sot dhe natyrisht në qoftë se ka njohje për të kaluarën tonë të dikurshme, që është një trajektore mjaft interesante e ditëve të sotme, kur ne gëzojmë një liri të pafundme, qoftë të shprehjes, të veprimit, të pjesëmarrjes në aktivitete, të asaj që duam të bëjmë dhe të asaj kush jemi dhe çfarë ofrojmë për të tjerët, por jo gjithmonë etapat kohore kanë qenë po të njëjta, ne përmendëm periudhën e humanizmit, filobiblizmit, iluminizmit, asaj periudhe të ndritur iluministe kur dietarë të shumtë e sakrifikuan veten për hapjen e shkollave, e sakrifikuan veten sepse u dënuan nga armiqtë tan, nga pushtuesit tan, por them gjithmonë sakrifica e tyre është ndëruar në dritë diturie për brezat e ardhshëm. Me gjithat të kur jemi tek intelektualet, po shok kohën e fundit, së do mos që nuk shkruat edhe aqë mirë gjuha shqipe. Kur flasim mësë të përmi për drejt shqiptimin, por mësë të përmi ndalimi tek drejt shkrimi. Vëndoset të ja atje ku nuk duhet, yja aty ku nuk duhet, ija aty ku duhet, mungon, fjala zgjidhje, zgjedhje, si kur nuk dihet se cila qëfar paraqet, ose qëfar do të thot. Qëfar do të bëjmë realisht për të shkruetur një shqipe të bukur, ashtu si që ka hije? Në realitet, të gjitha ta
të cilët e kanë obligim ruajtje në gjuhë shqipe, le themi këtu kam pa dyshim në mendje profesorët të cilët e kanë studiuar këtë, por nuk i përjashtojmë edhe brezat e tjerë që kanë studiuar drejtime të ndryshme nga gjuha dhe letërsia shqipe, ose të gjitha ta që nga shkolla fillore ose shkolla e mesme përballen me një numër të madh orësh të lëndës në gjuhë shqipe, prandaj nuk i përjashtojmë nga kritika se si duhet jenë të vëmendshëm edhe me një përgjegjësi shumë të madhe ta ruajnë drejtshkrimin, por edhe të folurit sa më të pastër në prezantimin e tyre. Megjithatë, le të themi që këto gabime, kohët e fundit, fshihen në mënyrë meskine paksa me shfaqjen e teknologjisë së sotme, sepse edhe po ti bësh një vërejtje dikujt, me njerë do të arsyetohet tek teknologjia, ose si që përmendet që është ja e mos përdorimi të jys, që shpesh në atë rikëthimin e tastaturës në gjuhë shqipe apo angleze, në ndodhë që të bëhet një ije madhe në vend të një ije të zakonshme apo të një yje. Aq më tepër edhe zanoria që është më të bukur, ndër më të bukurat që ka alfabeti ynë bashkë me ynë dhe nuk duhet të reduktohet në përdorim. E them fatkeqësisht njerëzit përvidhen ose fshihen pas përdorimit të teknologjisë, por realisht aty në çfarë do mënyre, çfarë do arsyetimi është i pafalshëm. Natyrisht që ne nuk jemi të përkryer sepse gjuha është gjithmonë në evolim sipër, por nuk ka zgjedhje, dua ose nuk dua, më pengoj teknologjia ose nuk isha i vëmendshëm kur shkruaja. Duhet të ketë një zgjedhje detyrimisht, atë që përmendët është zgjedhje apo zgjidhje, realisht duhet të jetë një zgjidhje shumë e vëmendshme se si shkruajmë, se si flasim, aq më tepër njerëzit të cilët janë pak më kompetent në lidhje me ruajtjen e gjuhës shqipe, sepse janë drejt për drejt edhe ndikues tek të tjerët. Ne shikojmë kohë të fundit edhe nuk ju kushtohet fare rëndësi as veprave të botuara, pra drejtshkrimit, qoftë shtëpi botuese tashmë nuk e kanë ngen të paguajnë një redaksi, e cila do të ishte kompetente për redaktimin dhe për punimin e librit në faza drejtshkrimore përpara procesit të botimit. Gjem njerëz të papërgjegjshëm të cilët thonë që unë nuk kam studiuar gjuhën shqipe dhe mundohen të largohen disi nga kjo përgjegjësi, por është detyrim i të gjithëve. Nga moshat e mëhershme, të cilët mësojnë jashtëzakonisht orë të shumta të gjuhës dhe letërsisë, edhe nuk përjashtohen nga kjo kritik. Por si të qoftë, kjo ndërlidhet shumë edhe me leximin. Po ashtu ndikimet e përdorimit të teknologjive të sotme, sikur kanë krijuar një lloj dinamizmi të kohës, sa ne shpesh arsyetohemi dhe me faktin nuk gjej kohë për të lexuar, kam vite kur nuk jam pjesëtar ose antar i një biblioteke ku mund të marr libra të rinj, shoqërohemi me njerëz të cilët fare nuk e kanë rend ditës si temë të tyre diskutimi rreth librave, jo vetëm librit, ndoshta teatrit, ndoshta filmit, dramës në përgjithësi, sepse të gjitha këto flasin për një kulturë të përgjithshme të ndikimit tonë në të folur edhe në të shkruar. Përvidhemi disi, ja lëm gjithmonë fajin kohës dinamike, por si pas mendimit tim, ndonë se gjuha duhet vazhdimisht të jetë një proces në kërkim, me gjetje të reja, me leximet e shumta, me një qëndrim të vazhdueshëm për atë se si flasim dhe çfarë flasim, realisht kërkon përgjegjësi shumë të madhe. Po besoj që njerëzit duhet jenë të vetëdijshëm, sidomos ata që kanë rol ndikues në edukimin e brezave, me çështje të drejtë për drejta të komunikimit përmes gjuhës shqipe, duhet të jenë më të vëmendshëm edhe të ruajnë të gjitha këto kritere, sepse paka shumë janë model për të tjerët. Po, që ta vret syrin, ta vret një fjali ose një fjali shkruajtur në mënyrë jo të mirë ose jo të duhur në gjuhën shqipe, dhe ky është një fakt, sidomos për ata të cilët e duan shumë, e ruajnë me shumë fanatizëm gjuhën shqipe, dhe sidomos tani këto rrjetet sociale e kanë bërë të veten që çdo shkrim edhe të mund të shihet dhe pastaj të mund ndoshta edhe të kritikohet. Do të ishte mirë ndoshta të kërkojnë ndihmë nga profesionistët përpara se të publikojnë. Kjo është problemi. Njerëzit të cilët nuk e dinë, ndonjëherë janë edhe modestë edhe të sinqertë, edhe kur ju bën një vërejtje,
në një farë mënyrë të falenderojnë për atë ndërhyrjen, për kohën që ti ke shpenzuar për të lexuar me vëmendje shkrimin e tyre dhe për t'i bërë 2-3 vërejtje të vogla që më shumë janë miqësore. Por ka edhe njerëz të cilët marrin guximin të japin këshilla. Dhe publike, si që përmende në rjetet sociale, veç mas këto festat qoftë të alfabetit, ditës e flamurit, na rikthejnë pak më shumë në çështjet kombëtare, ku ai srumbullari kryesor i gjitha simboleve tona është pikërisht gjuha, dhe marrin guximin të japin këshilla të tjerëve se si duhet të ruhet dhe të shkruhet gjuha shqipe. Dhe ti e shikon që në një paragraf, në një fjali që ai ka nxjerr në rrjetet sociale ka me 10 gabime. Aty e kupton që jo që nuk janë të vetëdijshëm se sa e rëndësishme është ruajtja e një gjuhe të pastërt, qoftë në drejtshkrim ose në të folur, por ballafaqohesh edhe me faktin e një mendjemadhësie, të një guximi që të gjithë dimë gjithçka, nuk kemi nevojë për njerëz ekspert, profesionist, ne jemi të dijshëm e kështu me radhë. Kjo anë është pak më e dhimbshme. Se sa ata që nga padia e tyre bëjnë ndonjë gabim, por janë modest, janë të sinqert, kërkojnë ndihmë, kërkojnë ndjes, mundohen të riregullojnë gabimin e tyre, që natyrisht jo që është i pafalshëm, sepse thamë gjuha është një proces në zhvillim e sipër, nuk ka fund e bukura e gjuhës, sidomos kur futemi në letërsi, tek çështjet artistike, janë vlera të pafundme që ne mund t'i konsumojmë, mund t'i marrim në vazhdimësi nga leximi, nga komunikimi më i vëmendshëm qoftë edhe kur jemi në shtëpi, para fëmijëve, kur jemi edhe në shoqëri. Gjua është ai relikti që gjithmonë duhet bartur me vete. Nuk është, le themi, një suvenir, një zbukurim të cilin mund ta marrim vetëm në vendin e punës, edhe në momentin që përfundon një ligjërat, një orë mësimore, apo edhe një mision në rastin konkret, dhe ne çlirohemi nga një barë madhe që kishim mbi vete, sepse tani flasim lirshëm, mund të shprehemi si të duam dhe ku të duam. Jo vetëm gjutarët, po të gjithë ata që kanë një lloj mëshire, ndoshta është fjalë e madhe, po një lloj njohurie për sakrificën e shumë të intelektualëve për të cilën ne në mënyrë si përfaqësore vetëm i prekëm dhe thamë, po sa e sa i gjatë është ky varganit dietarëve të persekutuar vetëm për ta ruajtur këtë gjuhë dhe për ta sjellë si gjën më të shtrejtë dhe më të bukur në ditët tona, nëse do të kishim një lloj përgjegjësie edhe më të vogël ndaj këtyre dietarëve të dikurshëm, ne të gjithë do të ishim të vëmendshëm, të kujdesshëm dhe do të bënim në mënyrë prezantimi sa më të denjë të gjuhës sonë. Po, më që është edhe dita e alfabetit të gjuhës shqipe, e kishim patjetër edhe që ta diskutonim edhe këtë pjesë, si një ndër problematikat, kushtimisht thonë edhe të shoqërisë. Të flasim pak edhe për një aktivitet tjetër që u realizua gjatë ditës së djeshme në Universitetin e Tetovës, konkretisht Fakultetin Filologjik. Për çfarë aktiviteti bëhet fjalë? Universiteti i Tetovës vërtet është një pararoje çështjeve kombëtare, sepse është një universitet që nuk u krijua si një ditë feste të bukur kur mund të pritet një shirit i kuq dhe gjithçka të marri dhen vetëm nga motivimi dhe entuziazmi një feste, por dihet botërisht që në themelet e atij universiteti është derdhur dhe gjak dhe padyshim askund më mirë se sa aty nuk mund të ruhet gjuha shqipe. Është një traditë ka hershme tashmë prej shumë vitesh, të paktën 17 vite sa unë punoj aty, gjithmonë në një mënyrë tradicionale rikujtohen këto festa të rëndësishme, edhe vetë universiteti ka një rol të jetë të madh në ruajtjen e një historiografie shqiptare, të edukimit të brezave, të arsimimit të brezave, të cilët duhet të marrin dije sa më të mëdha, jo vetëm rreth historikut të gjuhës shqipe, po rreth gjithçkaje që shënon një gurthemel të rëndësishëm ku qëndron fort vetë bazamenti i ngritjes sonë intelektuale.
Po thuaj se çdo vit tham janë tradicionale, përmes akademive solemne, aktiviteteve kulturore, recitaleve, paraqitjes ose interpretimit të poezive, referateve të shumta, në çfarë do lloj mënyre mundohemi që edhe tek brezi i ri të përçojmë atë energji të dikurshme të intelektualve shqiptar, të cilët vërtet kanë bërë një udhë të vështirë, përmendet gjithmonë edhe simbolika e udhës së shkronjave, që ishte shumë sakrifica, e plot tragedi, pikërisht e përmenda edhe dje në referatin tim një ndër historitë më të veçanta të Teodor Kavaliotit, që ishte themeluesi, mësuesi i parë dhe më pas edhe drejtori i parë i shkollës së Voskopojes, në atë kohë kur Voskopoja ishte një qytet shumë i lulzuar dhe përveç monumenteve tjera kulturore ngriti edhe shkollën hershme, që fillimisht paraqiteshin lënd, mësoheshin lënd në gjuhën greke, por dhe iniciativa e Teodor Kavaliotit që të krijohej një alfabet në gjuhën shqipe, të shtypeshin po në shkollën dhe në shtypshkronjën pranë shkollës, të shtypeshin tekste në gjuhën shqipe, të cilat filluan të shpërndahen dhe falas në gjitha territoret e Shqipërisë apo Arbërisë dikurshme. Po ashtu edhe Dhaskal Todri apo Mësues Todri, që e mori dhe pikërisht në nderim të ti epitetin udha e shkronjave, tregojnë për një sakrificë shumë të madhe, sepse janë dietarë që u vranë për të vetmin faj, që kontribonin në të mirë të kombit të vetë për të risjell në përdorim të formës edhe të shkruar alfabetin ose libra në gjuhën shqipe. Kur jemi këtu tek librat në gjuhën shqipe, alfabeti i gjuhës shqipe, ne sigurisht që si simbolik të emisionit unë pash sot të postuar realisht, por gjithashtu edhe të shkruajtur nga ana juaj, një poezi shumë të bukur që ndërlidhet pikërisht me ditën e sotme. Dhe ne do kishim kënaqësinë që në fund të këtij emisioni dhe ta lexoni sigurisht për parashikuesve tanë. Po, me shumë kënaqësi, në të gjitha librat e mi poetik, sado që edhe ato që do të fillonin ndoshta nga një moshë më hershme të rinis, nga koha e shkollës së mesme, nga jeta studentore dhe më vonë, asnjëherë nuk janë të përmbledhura vetëm në ndonjë kapitull apo cikël poetik që ka të bëjë me motivin e dashurisë. Gjithmonë janë të gërshetuara me një motiv advetar, edhe janë cikle të tëra të cilat shkruhen o për çështjen e gjuhës, o për intelektual të shquar shqiptar, sidomos ata nga periudha e rilindjes që flejnë shumë në gjithë vetëdijen tonë, gjatë formimit tonë si intelektual, gjatë proceseve të shkollimit, sepse janë dietarë të mëdhej që u morën me gjuhën, u morën me libra dhe tekstet shqipe, krijuan alfabete, përpiluan gramatika dhe janë dietarë të paharrueshëm, kontributi i tyre është jashtëzakonisht i madh. Kështu që në gjithë ciklet advetare u mundohem të kem tema edhe të tilla, duke i kushtuar edhe festave tona të rëndësishme që janë tetë kombëtare, sepse motoja e rilindësve ishte jo vetëm njësimi i një alfabeti të gjuhës shqipe, i një abetare që fatmirësisht në ditët tona përdoret në Tiranë, në Prishtinë, dhe fatkeqësisht Shkupi apo pjesa e shqiptarëve të Maqedonisë nuk e përkrau këtë iniciativë dhe vazhdon të mësoj me laramani të ndryshme dy tre abetare që u ofrohen nxënësve në përshkollat tona, por që realisht ka një ndikim të vetin. Motoja kryesore apo lajtmotivi i tyre më i rëndësishëm ishte që shqiptarët gjithmonë të bashkëveprojnë për çështjen një gjuhë, një komp, një atëve. Sado që këto të gjitha nuk mund të bëhen bashkë në një periudhë, në një shekull, në një kohë të caktuar, por gradualisht, kohë pas kohë, duke pasur të njëjtën bindje, të njëjtën dëshirë, të njëjtat aspirata, pa dyshim që do të vijmë deri tek unifikimi gjitha këtyre ëndrave që një ditë mund të bëhen realitet. Edhe poezia kushtuar qytetit të manastirit ka këtë tematik, të përkujtoj këtë punë
plot sakrifica, por të dinjitetshme të dietarëve, të delegatëve pjesëmarrës në kongresin e manastirit. Dhe ka një histori të veçantë personale, sepse në vitin kur është shkruar, pikërisht bia ime Andra prekte për herë të parë abetaren, sa po kishte hyrë në klasë të parë, ndoshta ishin inicime të shumta, shtytje të shumta që më frymzuan për ta shkruar këtë poezi. Titullohet Manastir Port e Bekuar. Si një djep i lasht për kundur motesh, ku thure një nula e melodi shkronjash, konak me ndjendriturish, për te shtigjeve që përshkoj një lirin, dhe unë e bekuar me madhështi arbrore, si pjalmi në stinve në një simfoni pa që e akorduar. Uratën tënde duam, të rihapësh zemër të lirësin, manastir, qytet konsuish e konakësh, të puthim pragun për atë shekull dje drit. Edhe kur të trazon ligësia, do të zbraktisesh, as më poshtjen, as kangjellat, si honeps, në fluturimin e lirë me krenari Shqiponjash. Me sëndjesh e ëndra shfanitesh, abetare, në pafundësisht e këtimesh e brezash, mbetesh relikti paçmuar, mot e sot, kur dhe i me bi të mban në duar. Shteg më shteg për qonë drit fanari, së të pretudhen gjë më kati, as acar janari, abetare, së të ndalet prita, jethe sar, jethe drita. Tek sandërimi stineve ndërvite të rëndon, pa të pyetur, sa ky mall peshon, shkronja të zjarta vrullshëm derdhen, mbi mira fjalë të heshtura historish, për triumfin e përgjakur në ëndje lirish, mes fortunash, ti kështje lezërit i lirik. E pas vidueshme, edhe kur braktisëm atë dhe, si një tis trishtimi strukur në harimin e moteve, ato lule qëndisma fjallësh e këngësh, që në elegancë valësht i ngjizi origjina, me bardhësi e fines shtigje shudhëtuar, manastir ti port e bekuar. Shumë e bukur, ju faleminderit shumë, kishim kënaqësinë dhe ekskluzivitetin që në emisionin tonë të lexoni një poezi kaq të bukur, të cilën teksova dhe më herët gjatë ditës kur lexova dhe në rrjetet sociale, më pëlqeu shumë dhe sigurisht që kisha shumë dëshirë që këtë poezi ta lexojmë bashkë në emisionin tonë. Ju falenderoj shumë. Përmendet Andrën pak më herët bijën tuaj, e keni përçuar të njëjtën gjendje, le t'i themi, të leximit, të shkrimit, dashurisë për gjuhën, për kompin edhe tek vajza juaj. Kam këtë përshtypje. Po, përpiqemi aq sa mundemi, duke ditur që bashkëshorti im është historian dhe unë albanologe, kemi një mision edhe brenda familjes, pa dyshim, tek Andra mundohemi të përcjellim gjithë dashurinë ndaj leximit, njohuri duke filluar për moshën e saj që janë më të kërkueshme ose më të përshtatshme, që kanë të bëjnë me këta intelektual shqiptar, periudhat e ndryshme kohore, ajo e ka dhe një obligim, pa tjetër që t'i lexoj, të mësoj, edhe traditën tonë familjare t'a përçoj gjithandej, duke besuar fort që është një vajzë e mbarë dhe shpresojmë që do ta ketë gjithmonë këtë mesazh pranë vetes për të dhënë një kontribut një ditë shumë të rëndësishëm edhe për të tjerët. Sigurisht është e tillë, ne kemi pasur kënaqësinë që edhe Andrën ta kemi në emisionin tonë për të folur sigurisht për aktivitetet e saj. Profesore, shumë edhe njerë ju falenderoj shumë, vërtet ishte një bisedë shumë e këndshme bashkë, ku kuptuam më tepër në lidhje me historikun e kongresit e manastirit dhe besoni është një ndjenjë dhe emocion shumë i bukur që dëgjosh kështu nga afër, nga për dietarët e atëhershëm, nga dietarët e kësaj kohe, kështu që unë ju falenderoj edhe njerë që ndahet nga koha për të kontribuar dhe për emisionin tonë. Ju faleminderit shumë për ftesën. Uroj që të keni gjithmonë suksese dhe emisione të rëndësishme të bukura, edhe njëherë gëzuar ditën e alfabetit juve dhe të gjithë shikuesve të televizionit Koha. Faleminderit dhe njëherë që na nderuat. Të nderuar shikues, ishte pra dhe kjo pjesa e personalitetit të ditës ose emisioni i ditës së sotme, i cili kishte të bëjë kryekput pra me ditën e alfabetit të gjuhës shqipe ose kongresit të manastirit. Unë ju falenderoj për vëmendjen, duke ju uruar çaste të këndshme festive dhe njëherë gëzuar ditën e alfabetit të gjuhës shqipe. Bashkë shihemi sërish nesër. Deri atëherë, mirupafshim.